krimi i organizuar dhe keqpërdorimet e ndryshme që bën duke shfrytzuar kufit duhet të ndalen përmes bashkëpunimit ndërkufitar. Kushtu u tha të martë në konferencën rajonale për siguri kufitare të organizuar nga Dogana dhe Policia e Kosovës në bashkëpunim me ambasadën amerikane. Ambasadorja Trace Jane Jacobson përmendi në konferencë të këqija që ndodhi në vendkalimet mes shteteve. Ne të gjithë e dim se krimi organizuar dhe korrupsioni nuk njohin kufi dhe ne duhet të punojmë së bashku për t'i gjetur. Trafikimi njerëzve dhe migrimi ilegal është një problem i madh që është indikuar nga krimi i organizuar dhe kjo e bën këtë punë edhe më të rëndësishme. Ambasadorja vlerësoi Kosovën për përvojën e fituar nga bashkëpunimi me organizatën ndërkombëtare për migrim IOM dhe OSBN. Kryeministri në largim Hashim Thaçi tha se qytetarët e Kosovës duhet të jenë në gjendje të lëvizin lirshëm në familjen europiane, sepse liria e lëvizjes rrit sigurinë e tyre. Ai foli edhe për marrëveshjet për siguri kufitare që Kosova ka ratifikuar me shtete të ndryshme, për të shtuar se një bashkëpunim i tillë rajonal po jep formë të ardhmës europiane të Kosovës. Republika Kosovës ka dëshëruar të ratifikuar 22 marrëveshje liberale bilaterale me vendet e rajonit me kushte sigurisë kufitare dhe 20 marrëveshje të tjera të ndërtuara në bashkëpunimin të banorëve. Për bashkëpunimin rajonal foli edhe ministri në detyrë i punëve të brendshme Bajram Rexhepi, duke shprehur shqetësimin për kufizimet që Kosova ka në fushën e sigurisë. Bashkëpunimi rajonal ndërkombëtar në çështjet e sigurisë ka qenë vëmbetet prioritet për Republikën e Kosovës edhe për kundër faktit të kufizimire që ne kemi në skenën ndërkombëtare. Në konferencë foli edhe Besim Beçaj, ministër në largimi financave. Ai tha se ka plane për kontrollim më të mirë të kufive me anë të fuqizimit të institucioneve përgjegjëse për kufit. Krimi i ekipeve të specializuara doganore dhe tatimore, diçka sikurse një polici doganore e cila do ta ketë synimin jo vetëm të kontrollimit të pikave kufitare, sepse aty kemi avancuar shumë, por kontrollimin dhe eliminimin e kontrabandimit jashtë pikave kufitare. Kjo konferencë ka për qëllim diskutimin dhe thellimin e bashkëpunimit mes Kosovës dhe vendeve të rajonit, me qëllim të parandalimit të krimit të organizuar dhe formave të tjera të aktiviteteve jo ligjore.